E dëbuam edhe pse paralajmëroi se do ta vrisnin. Kështu shkruajnë media suedeze pas ekzekutimit të 28 vjeçarit Mario Majolari, duke kritikuar vendimin e marrë nga bordi e migracionit. Iriu shqiptar ishte strehuar në një qendër azil kërkuesish dhe në maj të vitit 2014 aplikoi për të fituar azil. Menaxheri i kësaj qendre Anders Hedvig ka deklaruar për mediat në Suedi se Mario na tha se nuk mund të qëndronte në Shqipëri dhe duhet të gjente patjetër një vend tjetër për të jetuar. Ai kishte frikë për jetën e tij. Në gusht 2015 bordi e migracionit nuk e pranoi kërkesën. Ai apeloi, por sërish nuk ju pranua. As gjykata e lartë e migracionit nuk e pranoi kërkesën dhe kështu Mario u kthye në Shqipëri në pranverën e vitit 2016. Menaxheri i qendrës kishte ruajtur kontaktet me 28 vjeçarin dhe thosë se vendimi i bordit të migracionit ishte i padrejtë. Mario Majolari u vra për gjakmarrje për një krim që babai i tij e kishte kryer 18 vite më parë. Atentatori i kastriot Gjuzi është shpallur në kërkim nga policia dhe dyshohet se kreu krimin për të marrë hakun e vëllait të tij që u vra nga babai i Marios, i cili e kishte braktisur atë që prej moshës 2 vjeç, edhe pse nuk e ka patur kurrë prezant në jetë të atin. Mario e pagoi me jetë krimin e tij të dyfisht.